Gjatë një tubimi elektoral të shtunën në Pensilvani, ish-Presidenti Donald Trump, që por i kandidon për zgjedhjet presidenciale, sërish i hodhi poshtë akuzat e ngritura ndaj tij. These are ridiculous indictments. Këto janë akuza qesharake, kërkojnë të dëmtojnë kandidatin kryesor, tha ai. Të njëjtën e kaluar, prokurorët federal shtuan 3 akuza penale për konspiracion për të penguar drejtësinë në kuadrin e hetimit të marrjes dhe mbajtjes së paautorizuar nga zoti Trump të dokumentave të klasifikuara. Ish guvernatori New Jersey dhe tashmë kandidat republikan për zgjedhjet presidenciale, Chris Christie, i ftuar në emisionin State of the Union të CNN-it, tha se provat e reja mund të tregojnë se zoti Trump mund të ketë urdhëruar personelin të fshijë filmimet e kamerave të sigurisë. This was the withholding of. Kjo ka të bëjë me mbajtjen e informacionit të klasifikuar pas 18 muajsh që Donald Trumpit ju kërkua ta kthente vullnetarisht, jo vetëm që nuk e ktheu, por edhe gënjeu, tha zoti Christie. He lied about having it. Por kandidati tjetër republikan, Vivek Ramaswamy, i quajti procedurat ligjore hetime politike dhe përsëriti se nëse do të fitonte zgjedhjet presidenciale të vitit 2024, ai do të dekretonte faljen e zotit Trump. Absolutisht që mendoj se përgjigje e duhur për vendin është të lërë pas mosmarrveshjet e së shkuarës, thaj. Një tjetër çështje ligjore që ka tërhequr vëmendje është ajo ndaj Hunter Bidenit. Të njëjtën e kaluar, djali i presidentit Joe Biden priti të pranonte fajsin për mospagim të taksave, sipas një marrveshje të arritur me prokurorët. Por marrveshja nuk u pranua në gjykatë dhe teksti por rishqyrtohet tashmë me kërkesë të gjykatës. Ish prokurori Chuck Rosenberg foli për këtë çështje në emisionin Meet the Press të kanalit NBC. It's relatively easy to fix. Është relativisht e thjeshtë për ta ndrequr, në rast se zoti Biden do të vazhdojë ta pranojë fajsinë dhe mendoj se është në interesin e tij që të veprojë kështu, tha zoti Rosenberg. Kryetari Republikan i dhomës së përfaqësuesve Kevin McCarthy përmendi rishtazi mundësinë e hapjes së një hetimi nga dhoma e përfaqësuesve ndaj presidentit Biden, si fazë parë e një procesi që mund të çojë deri në shkarkimin e presidentit bazuar në akuza për shkelje financiare. I pyetur për këtë, guvernatori republikan i New Hampshire-it, Chris Sununu, dha këtë përgjigje. Amerika ka probleme të mëdha me shëndetin mendor, me krizën e opioideve, me përpjekjet për të siguruar kufirin. Preferoj të përqendrojmë te këto çështje, tha ai. Në një aktivitet në Maine për të folur për arritjet e politikave të tij ekonomike, presidenti Biden bëri shaka të premten me idenë e hetimit për shkarkimin e tij. Ai e ka mohuar vazhdimisht të ketë biseduar me të birin për bizneset e tij në vende të tjera.